Të nderuar dëgjues, Radio Kontakt ju fton të ndiqni emisionin Kuvendet e Ramazanit. Kësaj radhe kemi zgjedhur për ju një hadith i cili flet mahullësisht për parimet bazë të fesë islame. Ky hadith ose kjo ngjarje transmetohet nga shoku i ngushtë i profetit Muhammed alayhi salam, Omer bin al-Khattab. Omer bin al-Khattabi tregon: "Një ditë, teksa po rrinim me të dërguarin e Allahut alayhi salam, na u afrua një njeri me rroba shumë të bardha dhe flokë shumë të zinj. Tek ai nuk dalloheshin shenjat e udhëtimit, por asnjëri nga ne nuk e njihte. Ai u ul pranë profetit alayhi salam, mbështeti gjunjët e tij tek gjunjët e profetit, vendosi duart e veta mbi këmbët e profetit dhe e pyeti: "O Muhammed, më trego ç'është Islami?" Profeti alayhi salam i përgjigj: "Islami është të dëshmosh se nuk ka zot tjetër veç Allahut dhe se Muhamedi është i dërguar i tij, të falësh namazin, të ndash zekatin, të agjërosh Ramazanin dhe të vizitosh Qaben nëse ke mundësi." I huaj i tha: "Të vërtetën the." "Ne u çuditëm prej tij," thot Omeri, "sepse vetë pyeste dhe vetë vërtetonte." Ai e pyeti sërish: "Më trego ç'është imani, pra ç'është besimi?" Profeti alayhi salam i përgjigj: "Besimi është të besosh Allahun, engjëjt e tij, librat e tij, të dërguarit e tij, ditën e fundit dhe të besosh se caktimi i së mirës dhe i së keqes është nga Allahu i madhruar." I huaj i tha: "Më trego ç'është ihsani." Profeti alayhi salam ju përgjigj: "Ihsani është të adhurosh Allahun sikur e sheh, e megjithëse nuk e sheh atë, ta ndjerësh ai të sheh ty." I huaj i pyeti: "Më trego për kiametin." Profeti alayhi salam ju përgjigj: "Për këtë çështje i pyeturi nuk di më shumë se sa ai që pyet." Pastaj i huaj e pyeti sërish: "Më tregon mbi shenjat e kiametit." Profeti alayhi salam i përgjigj: "Kur skllavja të lind zonjën e vet, kur të shihen barinjt këmbëzbathur, të zhveshur e të mirë duke bërë gara në ndërtimin e godinave të larta, këto janë shenjat të kiametit." Pastaj i huaj iku ndërsa Omeri mbeti habitur. Profeti alayhi salam pas një çasti heshtjeje e pyeti: "O Omer, a e di se kush të pyeti?" Omeri, radiallahu anhu, i tha: "Allahu dhe i dërguar i ti e din më së miri." Profeti alayhi salam i përgjigj: "A ishte Gjibrili, erdi t'ju mësoj fen tuaj." Tani le të dëgjojmë komentin e imam Ahmed bin Hijazi el-Feshnit. Ky hadith është shumë i rëndësishëm, sepse prej ti nxjerrim shumë mësime. Kështu, thënë e Omarit, radiallahu anhu, një ditë, teksa po rrinim me të dërguarin e Allahut, na u afrua një njeri me rroba shumë të bardha dhe flokë shumë të zinj, kuptojmë se si që paraqit në mënyrë të hishme Gjibrili alayhi salam, ashtu duhet që të zbukurohet kushdo që kërkon dijen. Po ashtu, një rregull i till vlen edhe për atë që viziton të tjerët. Dietari i Islamit Ebul Alia ka thënë: "Muslimanët zbukurohen kur vizitojnë njëri tjetrin." Ndërsa profeti sallallahu alayhi wasallam ka thënë: "Rrobat më të mirat me të cilat e vizitoni Allahun nëpër xhamit dhe varret tuaja janë ato me ngjyrë të bardhë." Dietari i madh El-Iz bin Abdissalam ka thënë: "Nuk ka problem nëse dietarët kanë veshje të veçanta që i dallojnë nga të tjerët, sepse në këtë mënyrë njihen dhe pyeten për njerëzve." Dietarët kanë thënë se nuk është e pëlqyeshme që të vishen rrobat e ashpra pa ndonjë qëllim të kërkuar nga shariati. Thuhet se Hasan el-Basriu, dietari i madh, i tërhoqi vëmendjen Farkadit dhe e kapi për rrobe duke i thënë: "O Farkad, nuk është virtyt dhe bindje ndaj Allahut të veshësh këto rroba, por mirësia, virtyti dhe bindja ndaj Allahut qëndron tek ajo që e beson zemra dhe e vërtetojnë veprat." Thënia Omarit radiallahu anhu, i huaj u ul pran profetit, mbështeti gjunjët e tij tek gjunjët e profetit, tregon mënyrën e uljes së nxënësit së dijes pran mësuesit të tij, forcën e karakterit të tij për të mos pasur turp kur kërkon dije, edhe nëse personi të cilit i drejtohet është njeri me autoritet. Po ashtu, i pyeturi duhet të jetë i thjesht, tolerant ndaj pyetësit, edhe nëse kjo e tejkalon respektin dhe mirësjelljen që i takon për gradën e tij. Thënia e Xhibrilit alayhi salam: "Më trego ç'është Islami?" është pyetje për esencën e Islamit. Përgjigja e profetit alayhi salam është: "Islami është të dëshmosh se nuk ka zot tjetër përveç Allahut." Pra, të dëshmosh se nuk ka zot tjetër veç Allahut do të thotë të dish dhe të besosh se nuk ka zot tjetër që meriton të adhurohet përveç Allahut. Ndërsa thënia "Muhamedi është i dërguari i tij" do të thotë të besosh se mesazhi që sjell profeti alayhi salam është prej Allahut të madhruar. Thënia "të falësh namazin" do të thotë ta kryesh atë me të gjitha rregullat e tij dhe në kohët e caktuara. Po kështu, të ndarë zekatin, të agjërosh Ramazanin, do të thotë të kryesh ndarjen e zekatit dhe agjërimin e Ramazanit si pas regullave të përcaktuara nga shëriati. Thënja profetit alayhi salam të vizitosh Qaben, do të thotë i bësh vizit shtëpisë së shenjtë të Allahut me qëllim kryerjen e riteve të caktuara që janë rite të haxhit.
Në thënie, nëse ke mundësi, fjala mundësi nënkupton sigurimin e mjeteve të transportit, të ushqimit dhe i të gjitha mjeteve të tjera që janë të nevojshme për të shkuar në qabe. Ndryshe nga adhurimet e tjera, haxhi është kushtëzuar me mundësinë, sepse vështirësitë që e shoqërojnë atë janë të mëdha. Hadithi tregon se për të hyrë në rrethin e Islamit, duhet që patjetër të pranohen dy dëshmitë: nuk ka zot tjetër veç Allahut dhe Muhamedi është i dërguari i Allahut. Të mjaftuarit me pranimin e njerëz prej këtyre të dyjave nuk vlen, sepse në to e ka burimin besimi. Mbi to është ngritur e gjithë feja dhe vetëm me pranimin e tyre sigurohet shpëtimi në këtë botë dhe në tjetrën. Pas dëshmive, një kusht tjetër i Islamit është falja e namazit në kohën e vet, pasi ky adhurim është tylla e fesë dhe lënia e tij përcakton kufirin që e ndan besimtarin nga jo besimtari. Pastaj vjen zekati, sepse ai përmendet gjithnjë në Kur'anin shoqëruar me namazin dhe, sipas shumicës së dietarëve, është detyrim për pasurinë e çdo muslimani, pa marrë parasysh nëse i ka plotësuar kushtet për të marrë përgjegjësinë ligjore të veprave të tij apo jo. Kushti tjetër është agjërimi i Ramazanit, i cili është bërë i tillë për shkak të përsëritjes së tij vit pas viti, si dhe të numrit të shumtë të zbatuesve të këtij adhurimi. Kushti i fundit është Haxhi, që është vendosur për shkak të qortimeve të ashpra të ardhura në adresë të atyre që nuk e kryejnë atë kur kanë mundësi, apo të atyre që e mohojnë domosdoshmërinë e tij, siç është fjala e Allahut: "Ta di ai që nuk e beson Haxhin, pra nuk e beson atë si detyrim, se Allahu nuk ka nevojë për adhurimin që i bëjnë njerëzit." Ose thënia profetit alayhi salam për atë që ka mundësi dhe nuk e kryen haxhin, le të vdes po të doj si çifut apo si i krishter. Thënia e Omerit, ne u çuditëm prej tij sepse vetë e pyeste dhe vetë e vërtetonte, tregon habin e shokëve të profetit alayhi salam për diturinë që zotronte i ardhuri, pasi ai vërtetonte fjalët e profetit. Dituri kjo që nuk mund të merrej nga burim tjetër përveç se nga profeti alayhi salam. Gjithsesi, ata nuk e kishin parë ndonjëherë atë njerëz. Habia qëndronte në faktin se pyetjet e tregonin të ardhurin të paditur, ndërsa vërtetimi i përgjigjeve të profetit alayhi salam tregonte se ai dinte. Kjo çudi më rifund kur profeti alayhi salam u tha: "Ai ishte Xhibrili, erdhi tua mësoj fen tuaj." Xhibrili është kryeengjulli i cili merr shpalljet nga Allahu i madhruar dhe u jep profetëve të tij. Pra i ardhuri ishte i ditur, por erdhi në formën e nxënësit për t'i mësuar shokët e profetit alayhi salam dhe për të tërhequr vëmendjen për rëndësinë e pyetjeve që ai bënte. Përgjigja e profetit alayhi salam të besosh Allahun ndaj pyetjes më tregon ç'është imani, pra ç'është besimi, do të thotë të besosh se Allahu ekziston me të gjitha cilësitë e përsosmërisë, pa të cilat nuk plotësohet hyjnia e tij. Dietarët, Allahu qoftë i kënaqur me ta, kanë thënë: "Besimi tek Allahu përbohet nga dy koncepte, besimi në ekzistencën e tij dhe besimi në njohshmërinë e tij. Të besosh tek ekzistenca e Allahut do të thotë të dish se ai është qenia më e përsosur, që ka cilësitë plota, të dirë se ati nuk i ngjan asnjë prej krijesave në çfarëdo forme ta përfytyrojmë atë, ai është ndryshe pasi imagjinata jon nuk mund të dalë dot për te gjërave të krijuara, madje ajo vetë është e krijuar. Allahu i madhëruar është i pakrijuar dhe i pangjashëm me krijesat, kështu ai asgjë mund të imagjinohet." Tregohet se një nga imamët e mëdhej të Islamit, Imam Shafiu, Allahu mëshiroft, ka thënë: "Ai që synon të kërkojë Allahun dhe gjen diçka që mund ta përfytyrojë, është mushebbi." Në teologjinë islame, mushebbih quhet ai që jep Zotit formë të caktuar të ngjashme me krijesat. Më tej Imam Shafiu vazhdon: "Ai që gjen diçka që ngjan hiçit, është muattil." Muattil në teologjinë islame quhet ai që e zhvesh Zotin nga cilësitë me pretekstin se në këtë mënyrë ja ngjasojmë Zotin krijesave të tij. Më tej Imam Shafiu vazhdon: "Ndërsa ai që e kupton se Zoti nuk mund të përfitorohet dhe as të konceptohet krejtësisht, është muwahhid, pra është besimtar." Po ashtu, shoku i ngushtë i profetit alayhi salam Ebu Bekri Siddiku ka thënë: "Kush e kupton se është e pamundur që Allahu të kapet me mendje, ai ka kuptuar me të vërtetë." Disa mistik musliman kanë thënë: "I lartësuar qoftë Allahu, që për ta njohur duhet ta kuptojmë se nuk mund ta njohim vetë se pak." Ndërsa Junaidi, një dietar dhe mistik i madh njëkohësisht, ka thënë: "Allahun nuk e njeh kush tjetër veç Allahut." Duhet pasur parasysh se me njohje të Allahut në të gjitha shprehjet e mësipërme nënkuptohet njohja e plotë dhe e hollësishme e tij, e cila është e pamundur nga ana e krijesave, sepse mendja e tyre është e kufizuar, ndërsa Allahu është absoluti më i madhi se çdo gjë. Prandaj, kush e kupton se nuk mund ta njohë Zotin plotësisht, ka kuptuar gjithçka. Njohjen e plotë për Zotin e ka vetëm ai vetë, ndërsa dituria e domosdoshme që njeriu duhet të ketë për krijuesin e tij të madhëruar, natyrisht që është e mundur të gjendet në librin e Allahut, Kur'anin Fisnik dhe në fjalët e të dërguarit të tij Muhamedit alayhi salam. Pjesë e kësaj diturie është për shembull të diturit se Zoti është vetëm një, është i pashoq, krijuesi gjithçkaje, është i plotfuqishmi, i gjithdijshmi, i pagabueshmi, mëshiruesi, furnizuesi, sunduesi i ditës së gjykimit etj. Këto njohuri fillestare duhet i ketë çdo njeri besimtar. Në të vërtetë, kjo është ajo që Allahu kërkon prej nesh, ta njohim atë si krijuesin e vetëm
që ka të gjitha cilësitë plota dhe si rrjedhim të adhurojmë vetëm atë e t'i lutemi atij me anë të këtyre emrave të bukur dhe cilësive të larta e të plota që ai zotron. Mëtej, angazhimi i mendjes njerëzore në gjetjen se si është Allahu, në të vërtetë nuk është gjë tjetër veç se humbje kohë dhe mundi që çon në përfundimet e gabuara e përjedhoi në devijim nga rruga e profetit alayhi salam dhe e shokëve të tij. Dhe ai që devion nga kjo rrugë ndjek rrugën e shejtanit, e cila të shpijë në zjarrin e xhehenemit. Për këtë arsye, Ibn Abbasi radiallahu anhu ka thënë: "Mendoni se si janë krijesat e Allahut dhe mos mendoni si është Allahu, sepse po meditojë njeriu për krijimin e Allahut, e kupton dhe e ndjen më shumë madhështinë, fuqinë, mëshirën dhe drejtsinë e tij. Në këtë mënyrë ai është më pranë Allahut të madhëruar." Ndërsa besimi tek njohuria e Allahut të madhëruar është të dish se Allahu është krijuesi vetëm dhe drejtuesi vetëm i gjithçkaje. Është i vetëm në qenien, cilësitë, veprimet dhe në thënjet e tij, është i vetëm dhe në adhurimin që duhet i kushtohet vetëm atij. Thënia e profetit alayhi salam: "Të besosh engjëjt e tij." Të besosh engjëjt do të thotë të besosh se ata ekzistojnë dhe janë ashtu siç e ka përshkruar Allahu i madhëruar në Kur'an: "Ibadun mukremun, shërbëtor të nderuar të Allahut." Engjëjt janë trupa qiellor me forma të ndryshme. Allahu gjithpushtetshëm i krijoi ata nga drita me thënien e tij: "Bëhu." Numrin e tyre të madh nuk e di kush tjetër përveç Allahut të madhruar. Ata janë lloje të ndryshme dhe shumë të çuditshme. Allahu i madhruar i ka klasifikuar krijesat e gjalla në tre lloje. Një lloj u krijuan me logjik dhe pa epshe, këta janë engjëjt. Një lloj tjetër u krijuan pa logjik dhe me epshe, këta janë kafshët. Dhe lloji i tretë që u krijuan me logjik dhe epshe, këta janë njerëzit. Ai që e vë logjikën mbi epshet e tij, ngjan me engjëjt, ndërsa kush i vë epshet mbi logjikën e tij, ngjan me kafshët. Thënia profetit alayhi salam: "Të besosh librat e tij," do të thotë të besosh se këta libra janë fjalët e Allahut, të cilat u janë shpallur të dërguarve të ndryshëm, paqja dhe shpëtimi i Allahut qofshin me ta, dhe se gjithçka që përmbajnë këta libra është e vërtetë dhe e drejtë. Allahu i madhëruar u ka zbritur të dërguarve të tij 100 fletushka dhe 4 libra. Prej këtyre ai zgjodhi 4 librat më të mëdhej, që janë Kurani, Injili, Teurati dhe Zeburi. Thënia profetit alayhi salam: "Të besosh të dërguarit e Allahut," pra, besimi tek të dërguarit e Allahut do të thotë të besosh se gjithçka që ata predikuan është vetëm prej Allahut të madhëruar. Vendosja e engjëjve para të dërguarve është bërë ose sipas kohës së krijimit, pasi engjëjt janë krijuar para njerëzve, ose sipas formës së shpalljes së mesazheve hyjnore, të cilat kalojnë nëpërmjet Xhibrilit tek të dërguarit e Allahut të madhëruar. Dijeni se profetët dhe të dërguarit e Allahut janë krijesat më të larta. Allahu i zgjodhi, i mbrojti, i bëri rojtar të fesë dhe të njohshmërisë së tij, i bëri bekim dhe siguri për krijesat në tokën e tij, i bëri ndërmjetësues në ditën e gjykimit. Ata janë mëshira dhe prej tyre mëshirohen banorët e tokës. I pari profetëve është Ademi alayhi salam, kurse i fundmi i tyre është profeti ynë Muhamedi alayhi salam. Të dërguarit e vendosur të Allahut janë 5: Nuhu, Ibrahimi, Musaj, Isaj dhe Muhamedi alayhi salam. Thënia e profetit alayhi salam: "Të besosh ditën e fundit," do të thotë të besosh ditën e Kiametit, ditën e përmbysjes së madhe. Këtë ditë duhet ta besojmë se ekziston ashtu siç është përshkruar në Kur'an dhe Sunet. Ajo është quajtur dita e fundit sepse është dita e fundit e kësaj bote dhe është dita pas së cilës nuk ka më ditë tjetër, pra është fundi i kohës së kufizuar. Thënia e profetit alayhi salam: "Të besosh se caktimi i së mirës dhe i së keqes është nga Allahu," do të thotë të besosh se Allahu i madhëruar ka përcaktuar të mirën dhe të keqen para krijimit të botës, se çdo gjë është krijuar me përcaktimin dhe vullnetin e tij. Për këtë mjafton të kesh besim të patundur pa u munduar të argumentosh. Muslimant e parë të devotshëm, Allahu i mëshiroft, atij që i pyeste për fatin, pra përcaktimin e Allahut, i përgjigjeshin duke thënë: "Kaderi ose fati është ta dish se ajo që të ka ndodhur do të ndodhte gjithsesi dhe ajo që nuk të ka ndodhur nuk do të ndodhte kurrësi." Një njeri e pyeti Imam Aliun rreth fatit, por imami nuk i përgjigj. Ai e pyeti për së dyti, për së treti, por sërish imami nuk i përgjigj. Herë në katërt, Imam Aliu ju afrua dhe i tha: "Kur Allahu të krijoi ty, të krijoi siç desh vet apo siç desh ti?" "Siç desh i vet," ju përgjigj pyetësi. "Kur Allahu të dha jetën, ta dha siç desh ai vet apo siç desh ti?" tha imami. Pyetësi i tha: "Siç desh ai vet." "Po kur të ta marr jetën, do të ta marr siç do vet apo siç do ti?" i tha imami. "Siç do vet," i tha pyetësi. "Po kur të ringjall ditën e Kiametit, do të ringjall siç do ti apo siç do ai?" e pyeti imami. "Siç do ai vet," ju përgjigj pyetësi. "Po kur të marr në llogari, do të pyesë siç do ai vet apo siç do ti?" i tha imami. "Siç do vet," ju përgjigj pyetësi. Atëherë imami ju drejtua: "Atëherë ik, se ti nuk e gjën dorë." Në caktimin e Allahut, të mirat janë punët e mira, si besimi, namazi, agjërimi e të tjerë. Ndërsa të keqijat janë veprat e këqija, si mosbesimi, mosbindja ndaj Allahut e të tjerë.
Në një transmetim tjetër të hadithit thuhet: "Të besosh caktimin e Allahut do të thotë të besosh ëmbëlsinë dhe hidhësinë e caktimit të Allahut, ku me ëmbëlsinë nënkuptohet gjithçka që i shkakton kënaqësi njeriu, si të ngrënët, të pirët, shëndeti, pasuria e tjerë, ndërsa me hidhësinë nënkuptohet gjithçka që nuk i përshtatet natyrës së njeriu, si dhimbjet, sëmundjet, uria, etja, frika e të tjerë. Gjithçka që u përmend më sipër duhet besuar se vjen me caktimin e Allahut." Thënia e Xhibrilit më tregon ç'është ihsani, nënkupton ç'është sinqeriteti në adhurim, sepse vetë profeti alayhi salam e shpjegoi më poshtë ihsanin me sinqeritet. Gjithashtu ihsan në gjuhën arabe i thonë edhe kryerjes së punës me kujdes, me kompetencë dhe duke zbatuar rregullat e saj, pra kryerja e adhurimeve në formën e duhur. Thënia e profetit alayhi salam: "Të adhurosh Allahun sikur e sheh, sepse megjithëse ti nuk e sheh, ai vërtet të sheh ty," është një nga fjalët më të bukura dhe më përmbledhëse të tij, sepse përfshin dy grada: gradën e dëshmimit të Allahut dhe gradën e mbikëqyrjes së Allahut. Në kryerjen e adhurimeve, besimtari kalon nëpër tri grada. Grada e parë është kur i kryen adhurimet në ato formë që vlen për të shlyer detyrimin ndaj Allahut, duke i plotësuar të gjitha kushtet dhe rregullat e saj. Grada e dytë është kur adhurimi kryhet në të njëjtën mënyrë sikurse në gradën e parë, por duke u zhytur në detin e zbulimit dhe dëshmimit, ai sa adhuruesit i duket sikur e sheh Allahun gjatë adhurimit. Kjo ishte grada e profetit ton Muhamedit alayhis salam, siç ka thënë: "Namazi u bë kënaqësia e syve të mi." Grada e tretë është kur adhuruesi gjatë ibadetit më tepër e ndjen se Allahu po e shikon atë, sesa sikur ai vetë po e sheh Allahun. Kjo gradë quhet grada e mbikëqyrjes. Thënia e profetit alayhis salam: "E nëse ti nuk e sheh atë, të sheh ai ty," tregon një zbritje nga grada e dëshmimit në gradën e mbikëqyrjes. Pra, nëse nuk e kryen dot adhurimin duke ndier sikur je duke parë Allahun, kryje atë duke ndier mbikëqyrjen e Allahut mbi ty. Kështu, çdo njëra nga tre gradat është pjesë e ihsanit, sepse ihsani, që është kusht për të qenë ibadeti ose adhurimi i rregullt, është grada e parë e tij, ndërsa dy gradat e tjera të tij gjenden gjithnjë më rrallë tek njerëzit. Thënia e Xhibrilit alayhis salam: "Më trego për Kiametin," do të thotë më trego për kohën kur të ndodhë Kiameti. Pyetja nuk është si ato të mëparshmet që u bën për të mësuar shokëve të profetit alayhis salam për mbajtjen e tyre, sepse përgjigjen e kësaj pyetje nuk e di kush përveç Allahut. Por pyetja u bë për të thënë se nuk duhet të bëhet në një kohë kur ata pyesnin shumë, siç ka thënë edhe Allahu i Madhëruar: "Të pyesin ty o Muhammed për kohën kur do të ndodhë Kiameti." Kur erdhi përgjigje se kohën e Kiametit nuk e di kush veç Allahut, ata nuk pyetën më. Thënia e profetit alayhis salam: "Për këtë çështje i pyeturi nuk di më shumë se ai që pyet," do të thotë se as i dërguari Allahut alayhis salam dhe as Xhibrili nuk e dinin kohën kur bëhet Kiameti. Thënia e Xhibrilit: "Më tregon mbi shenjat e tij," nënkupton shenjat paraprake të Kiametit, të njohura ndryshe si shenjat e vogla, dhe jo shenjat shoqëruese të tij, që janë lindja e diellit nga perëndimi, dalja e kafshës, zbritja e Mesihut, dalja e dëxhallit e tjerë, të cilat njihen si shenja të mëdha. Thënia e profetit alayhis salam: "Kur skllavja të lind zonjën e vet, kur të shihen barit këmbëzbathur, të zhveshur e të mirë, duke bërë gara në ndërtimin e godinave të larta, janë shenja që tregojnë se kur vlerat do të mbërmbysen, kur çështjet e rëndësishme do t'i marrin në dorë njerëzit e paaft dhe ata që nuk e meritojnë, Kiameti do të jetë më afër." Siç ka thënë në një tjetër hadith profeti alayhis salam: "Kur drejtimin e punëve ta marrin ata që nuk u takon, priteni Kiametin." Prej haditheve nxjerrim gjithashtu se beduinët, barinjtë, do të mësojnë qytetet me forcë, do të grumbullojnë pasuri dhe do të krenohen me njëri tjetrin, secili prej tyre ka ndërtuar ndërtesën më të lartë. Kështu, paratë dhe qëllimet e tyre do të humbasin në ngritjen e ndërtesash të larta. Këtë e shohim në kohën tonë, thot autori. Hadithi ndalon shpenzimin e parave në ngritjen e ndërtesave të larta kur kjo gjë nuk është e nevojshme. Siç ka ardhur edhe në një tjetër hadith, i biri i Ademit shpërblehet për çdo gjë përveç asaj çka humb në këtë dhe, pra në fushën e ndërtimit, pasi lënda e parë e tij është dheu. Këtë kuvend po e mbyllim me një informacion rreth Xhibrilit alayhis salam. Xhibrili alayhis salam është engjëll ndërmjetësues midis Allahut dhe të dërguarve të tij. Emri i tij vjen nga gjuha siriane dhe do të thotë robi i Allahut. Hadithi na tregon se Allahu i Madhruar u jep engjëjve formën e dëshiruar prej tyre. Ndonjëherë Xhibrili alayhis salam i paraqitej profetit Muhammed alayhis salam në pamjen e Dihja el-Kelbiut. Dihja el-Kelbiu ishte një nga shokët e profetit alayhis salam, i cili shquaj për bukurinë e tij. Në një transmetim tjetër, profeti alayhis salam ka thënë: "Xhibrili më ka ardhur gjithmonë në një pamje që unë e njoh përveç kësaj rradhe." Me kaq po e mbyllim këtë kuvend.